Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lili, këtë herë për të lexuar letrën e radhës. Në fakt është një letër shumë e dhimbshme, një letër e shkruar nga një zonjë shqiptare e cila tregon vështirësinë e jetës së saj. Jeta na godet në momentin kur ne nuk e presim. Kur dita na duket e bukur, kur mëngjesi na duket fantastik, kur darkat na duken të pafundta, vjen një moment kur gjithçka përmbyset. Vjen një moment ku gjithçka mbyllet dhe aty përfundon. Dhe pikërisht, rrëfimi i cili do t'rregoj sonte është një luftë mes jetës dhe vdekjes, por edhe një sakrificë më e madhe përtej saj. Që në fakt rrallë femra e bëjnë, por gruaja shqiptare gjithmonë ka ditur të tregojë që është heroin. Unë jam ajo grua që jeta e goditi 2 herë në zemër, por prap nuk më rrëzoi. Sot po e tregoj historinë time jo për mëshirë, por që bota ta kuptoj se sa shumë mund të duroj një nënë dhe një grua kur dhimbja i troket në derë pa pushim. U martova e re, nuk kisha pasuri, nuk kisha lukse, por kisha një burr që e doja me shpirt. Ai ishte njeriu që më mësoi se lumturia nuk blihet me para, por ndërtohet me zemër. Jetonim thjesht, por me shumë dashuri. Kur linda djalin ton të parë, mendova se Zoti ma kishte plotësuar çdo ëndër. Shtëpia jonë u mbush me të qeshura, me lodra, me zëra fëmijësh. Buri më shikonte dhe më thoshte shpesh: "Tani jam njeriu më i pasur në botë." Por lumturia ime nuk zgjati shumë. Një ditë të ftohtë të dimri, buri doli nga shtëpia si çdo mëngjes. Më puthi në ballë, përqafoi djalin edhe më tha: "Mos më prit me bukë, se kthehem shpejt." Ishin fjalët e fundit që i dëgjova prej tij. Pas disa orësh, trokiti përsëri dera. Kur unë e hapa derën, pash 2 burra me fytyra të zbeta. Më thanë se kishte ndodhur një aksident, edhe burri im nuk jetonte më. Nuk e mbaj mend se si rash në tokë. Nuk e mbaj mend se kush më ngriti. Vetëm mbaj mend ulërimën time që e dëgjoi e gjithë lagja. Mbeta e ve. Me 2 djemë të vegjël në prehër dhe me një zemër të vdekur brenda kraharorit. Ditët kalonin si ferë. Çdo qosh i shtëpisë mbante erën e tij. Këmisha në dollap, këpucët e dera dhe filxhani i kafes që se preku ma askush. Ndërsa unë qaja fshehurazi natën që djali të mos më shihte. Ditën buzëqeshja për të, ndërsa natën coptohesha. Por nuk isha e vetme me dhimbjen time. Në atë shtëpi ishte edhe vjera ime, një grua e moshuar, e cila humbi djalin e saj të vetëm. Ajo rinte ulur në qoshe dhe shikonte derën sikur ai do të hynte nga çasti në çast. Dhe mua zemra më çahej kur e shihja. Shumë njerëz më thanë: "Dil prej asaj dere, je e re, shko te prindërit e tu, bëje jetën tënde." Por unë nuk dola. Nuk dola sepse më vinte keq për vjerën.
Ajo kishte humbur djalin, ndërsa unë burrin. Të dyja ishim të vrara nga të njëjtat plak. Si mund ta lija të vetme? Kush do t'i jepte një gotë ujë? Kush do t'i ndiste sobën e dimrit? Kush do ta dëgjonte kur qante natën e vetme? Edhe unë qëndrova. Punova çfarë gjeta. Lava shkallë, pastrova shtëpi, qepa dhe rroba natën. Vetëm që djali im të rritej dhe vjera të mos i ndjente mungesat. Shpesh haja edhe bukën me krip, por atyre u vendosja gjellë në tavolinë. Kur djali kërkonte një lodër, shisja diçka timen. Kur vjera së murej, i rija zgjuar gjithë natën pranë saj. Mendoja se Zoti më kishte provuar mjaftueshëm, por jo. Kur djali im u bë 19 vjeç, drita e shtëpisë, ishte punëtor, i sjellshëm. Më thoshte gjithmonë, nën, tani do të shlodh unë. Ishte krenaria ime, ishte arsyeja pse unë merrja frym. Një mbrëmje doli me shokët edhe më tha, mos më prit zgjuar. Qesha dhe i thash, nën jam, gjithmonë pres. Por në fakt nuk e dija se po e shihja herën e fundit. Natën më telefonuan dhe zëri në anën tjetër dridhej. Më thanë se djali kishte pësuar aksident, vrapova e zbathur, dhe kur mbrita në spital pas çarçafin e bardhë mbi fytyrën e tij. Bota u ndal. Nuk bërtita, nuk qava, vetëm e kapa dorën e ftohtë dhe i thash, ngriu birë, ngriu se e le nënën vetëm. Por ai nuk u ngrit më. Atë ditë vdiqja edhe unë, vetëm se trupi më mbeti gjallë. Kur e sollëm në shtëpi, vjera ime u rrezua mbi arkivol. Ai u humbi nipin, unë humba djalin. 2 gra të zeza në të njëjtën derë me 2 vare në zemër. Prap nuk dola prej asaj dere. Më thanë sërisht, tani çfarë pret më aty? Por unë nuk ika. Vjera ime më shikoi me lotë dhe më tha, mos më lër edhe ti. Ato fjalë më gozhduan dhe nuk mund ta lija. Vitet kaluan e shtëpia u bë e heshtur. Nuk kishte më zëburi, nuk kishte më hapa djaloshi. Kishte vetëm 2 gra që mbijetonin mbi kujtimet. Çdo darkë vendosnim 2 pjata më pak dhe 2 lot më shumë. Unë u plaka para kohe, flokët mu zbardhën nga dhimbja jo nga vitet, e duart mu çan nga puna, e zemra mu bë gur, por ende rihte. Një natë vjera u sëmur rënd, më kapi për dorë dhe më tha, ti nuk ishe nusja ime, ti ishe bia që Zoti ma dërgoi. Më fale pleqërin. Dhe mbeta e vetme. Jetoj sepse unë jam mësuar me dhimbjen. Dhe sot kur hap derën e asaj shtëpie, më duket sikur ende i ndëgjoj. Nën e grua. E u përgjigje me lot në sy. Jam ende këtu.